Prej më shumë se tre dekadash Kulla Unike e Sahatit të Shkodrës nuk dëgjonte tiktaket e tij. Një prej simbolikave kryesore të kryeqendrës së veriut, pritet të rikthehet në funksion pasi këto ditë është arritur të gjendet mekanizmi i orës mbi 120 vjeçare. Ai ishte ruajtur nga familja shkodrane Kurraj për 33 vjet, pas rrëzimit të komunizmit. Para ardhjes së demokracisë, Sahati i Shkodrës i vendosur mbi pallatin gjashtëkatësh, jo vetëm funksiononte, por ishte kthyer dhe në pikë referimi për shkodranët. Ka qenë poshtë te unë, ka qenë me shkallë me u njit, shkallë nga mrena me derë, edhe njitesh një Naim Kotri është në kat pestë. Atij ja kishte dhënë bashkia. Pas restaurimit dhe kthimit në gjendje pune të mekanizmit, Sahati do të kthehet në vendin e tij për të rifituar funksionin e humbur. Në rastin konkret unë kam ba etapat e mirëmajtjes, kam hek atë pluhnin e kohës, nryshkun e kohës dhe jam mundu në mënyrë mekanike që të paktën t'i vë n'lëvizje pak ata ingranazhet. Nihem shumë i privilegjum që është mas një farë kohe të relativisht të madhe, masi ajo u la pa punë me fjalë, të restaurohet edhe një herë. Mekanizmi do të bëhet pjesë e fondit të Muzeut të Qytetit, ndërsa kryebashkiaku Benet Beci ka bërë me dije se po punohet për rindërtimin e plotë të Sahatit të Shkodrës në të njëjtin vend.